Fondit të edukimi do të ishtohen edhe 50.000 lek nga gjepi ishtë deputetis jurita tabaku. Këto janë para që krybëshke kujtira në serion veliaj, i fitohin nga gjyqi me demokraten tabaku, e si që ka thonë më herot, do të përdorin për të mbërshtetur qerdhet, kopshtet, bibliotekat e shkollave, në zëndësit e mirë të gjdo komuniteti me libra, kompjutera apo materiale mosimore. Por ishtë deputetja tabaku nuk të rishet nga deklarata për cilën u akuzua. Shqiptarët janë dëshmitarë se si, si plani për unazën e rejshtë e koruptiv që në gjenez dhe gjithashtu që qeveria në bashkëpunim e bashkin të kanë ka ndryshuar planin e kalimit të lumit të lanës për të favorizuar e të mond begon, as një hap pas për të denuncuar e të rëguar të vërtetën. Shqiptarët meritojnë të din se kush i qeveris dhe se kush janë misht e qeveritarve me më shumë se si një emër. I me një herë shumë ka qënë edhe reagimi i kërëministrit Rama që ka pare lajmruar të tjera i gjyqen dhe demokratike të cilën nuk e shes si kundrështare politike, por si një shoshat shpifësish. Shpif, shpif se diçka do mbetet. Ju informoj se një vargë gjyqesh vazhdoj në adres të asaj shoshate shpifësish, që në gjykat s'kan kur prova, po veç kërkesa për shtyrje. Përgjyqe në mori nga Krye Demokrati Lullzim Basha. As një marionete rama virusit nuk e fshet do të hajdutrine ti në bashpunime trafikantët e drogës, te gafera e astirit, E vërdeta e vetë me këti kryeministri dhe bufonëve të ti është plashkitje e shqiptarve për interes të banditve dhe oligarkve të ti. Këtë të vërtet që i madhe i vogël, e di dhe e ka provuar në kuriz, nuk e fshenë do të më as gjyqtarët e korruptuar dhe asë regjia e propagandës së lodhur. Pas Albana Vokshit dhe shkëshiltari demokrat Akil Kraja, Jurita Tabaku humbë gjyshin dhe i kry të tiranës e rion velijaj.